Fitoria 3-1 ndaj Vllaznisë i ka lumturuar të gjithë në kampin e kuq. Drejtori i përgjithshëm i Partizanit Olsi Rama në një prononcim për mediat pas ndeshjes e shprehur se fitoria e Vllaznisë merr shumë vlerë sepse u arrit në një skuadër të fortë si Vllaznia e përmetë për këto 3 pikësh e ngjit në vendin e dytë të rendiljes. Është gjithmonë kënaqësi të vish lush në skuadër dhe është akoma më bukur kur merr 3 pikët. Besoj është fitoria e parë që unë si drejtori i Partizanit arrij këtu në skuadër. Pëlqeu stadiumi. Megjithëse e prisja edhe më plot, sepse më vjen mirë që Vllaznia është aty ku është, është derbi i futbollit shqiptar dhe meriton që të jetë nivelet e larta të kampionatit shqiptar. Sigurisht që kishim marrë vetëm për 3 pikët. Dhe gjërat pastaj varet nga se shkon ndeshja. Pretendojmë më shumë nga loja e ekipit. Megjithatë do të marrë këto 3 pikësh edhe do të ikë i kënaqur në Tiranë me më duket se jemi në vend dytë tani. Për mediat ka folur dhe sulmuesi i Shkodranit të kuq Veral Çinari, i cili me golin e shënuar në minutën 92 i dha mundësi Partizanit që ta fitonte këtë ndeshje. Në prononcimet e tij Çinari ka shpërgeçarë që i shënoi skuadrës së tij, por si futbollist profesionist që është padyshim që është munduar të bëjë më të mirë për Partizanin. E prita me emocione me të drejtën këtë ndeshje, po jo me kaq shumë emocione, isha tepër emocionuar. Vjen keq që shënova, po është ekipi ku luaj, është ekipi ku ha bukë, jena profesionista dhe janë gjona normale. Më vjen keq që shënova, po që të bëjmë. E kujtoj si këtë ditë, sepse ko kanë ndeshë e me e parë në 9 minuta ku në Partizanit, dhe gol jemi i parë në karrierë, Super League, dhe normalisht i emocionet veçanta si atëherë dhe si tash. Me të plan dhejtë me këtë trajnerin e ri, ko a jetë shumë mirë, e tregojnë edhe ndeshë, dhe sot ishe në ndeshë tepër e vështirë, në rivalizunin tepër, jo më këtë shënu me golat minut fundit, e përgëzoj Vllaznin. Besoj që kishim edhe në rase, edhe Vllaznin një rase, ne i shfrytëzu më mirë edhe fitume, ka ishte e gjitha. Qinari në fakt bërë dhe që kanë bërë dhe shumë futbolistë të tjerë Shkodranë që kanë luajtur me ekipet e tjera, i kanë shënuar Vllaznisë dhe nuk kanë festuar, por njëkohësisht kanë marrë dhe duart urgjite të publikut Shkodranë.